a kanë e vdekni, nuk e di as qysh e kena pru në emergjencë. Maramendje, temperatur, në saq te aeroporti ka hangër një sandwich. Na si familjar jena bu bashkë krejt edhe kena me procedu në gjykatë. Por gjendja për momentin sot është shumë ma e mirë se dje, u konë shumë gjendje të ranë, ka pas temperaturë, rrethe, barkqitje, është helmim. Po sot është pak ma mirë. Tu pas parasysh i kom folë edhe me pacienta tjerë që janë shtrim, krejt e kanë hangër ushqimin e njëjtë. Domethënë në saç, kam ose porosi ose kanë hangër nëpër lokale diku në saç, në pikat ndryshme. Njëjtë simptomat i kanë pas të helmimit, njëjtë, edhe sot krejt njëjtë kanë fillu mu përmirësu. Ka pas temperaturë shumë, 40 temperaturën, ethe, barkqitje të madhe, vjellje, plogështije të tmerrshme, dhimbje të barkut. Po, jena të prit, policia veç që ka hap rastin, sa dëgjova edhe prokuroria ka marrë landën, edhe na si familjar jena bu bashkë krejt edhe kena me procedu në gjykatë. Të shohim qa merr vendim gjykata tash. Vajza mi ime a kon shumë, shumë a kon ketë, në tentin ka hangër të saçi, edhe se ardhë pi pune ma në barki, e ka rrok barqitja, nesit me mëngjes, me infuziona gjithë ditën, kemi a kon këtu vetë të emergjenca, me taksi pi pune, ka ardhë, në dytë natës e ka rrok gërq, fill gërq e ka rrok, edhe barkqitja bo tepër, tepër e madhe, se s'ban mo, si, aja e vdekne a kon, aja a kon e vdekne, nuk e di as qysh e kena pru në emergjencë, emergjencë e kom thirrë dy herë, e ka rastin që nuk vina për barkqitje, na nuk mujna me ardhë, o, është tepër keq, vedia i ka hup, është pa ndjenja, ju lutëm, nuk janë emergjenca, me të shoqin, me vajza tjera, e kemi pru për 5 minuta në emergjencë, emergjenca për herë për efektiv. Sot është pak ma mirë, që 3 ditë, aja konë shumë, shumë gjendje të keqe. Ju lutë na tjertë mos ndodhë, që na ka ndodhë neve, që kemi përjetu, na mos përjetuft kërkush. Sandwich, vetëm sandwich ta kom hangër, vetëm sandwich. Unë e kam të fejume në këtë, në më thonë të shtunën, e ka po simptomat e para, e prej 3:50 para mëngjesit, jena këtë, deri sot. Çfarë simptoma ka dhe çka ka konë? Po, barkqitje, ka pak maramendje, temperaturë, në saq te aeroporti ka hangër një sandwich. Po, mundohem me bu ato maksimumin, mirë e kanë krejt, me silën e doktora mirë, a për soqin, s'po di qa me thonë, veç me mujt. Me marrë naj masë ligjore? Po ajo duhet gjithqysh, se jena me qëtë.